SPAC ka sekuestruar pasuritë të shtetasit Anton Gjinaj, me dyshimin se vjen nga aktivitete kriminale në Shqipëri dhe Spanjë. I njohur si Anton Gjinaj, Pashuk Gjini, apo Pashk Rapi, nuk është një i dyshuar për narkotrafik do si do. Ai, si shumë të dyshuar apo të provuar të tjerë, është djalë për shpirti pushtetit dhe bashkive socialiste të Edi Ramës. Nga një hulumtim i zyrës antikorupcion të Partisë Demokratike, rezulton se firma e këtij individi, Alessio 2014, ka marrë miliona euro në tendera dhe kontrata. Bashkia Tiranë, Bashkia Kruj, Bashkia Durrës dhe Bashkia Lesh në 13 raste i kanë ofruar punë publike Alessio 2014 dhe pronarit të saj Gjinaj, i dyshuar gjërësisht edhe para urdhrit të SPAK për përfshirje në aktivitete të paligjshme. Që nga ndërtimi varrezave, asfaltimi rrugëve, shëmbja shtëpive të tërmetit, ndërtimi qendrave komunitare me rradh, firma e Antonit me tre emra ka qenë e zgjedhura e të ngjashmëve të tij në krye të bashkive të PS-s. Partia Demokratike, duke përshëndetur SPAK për sekuestron, i bën thirrje të fusë në fokus të hetimit dhe tendrat dhe kontratat korruptive të Anton Gjinaj.